besoj se këto fishkëllima janë për veshjen time sot. Patjetër, absolutisht, absolutely. Është ngrohur koha, avash avash, po dalin njerëzit, po zhvishen avash avash, kështu që Djema, duhet të ndrojmë gjë uniformën për ju tani që po ngrohet koha, po stay in black edhe me syzet black. Kështu, a? Pse jo, why not? Do e ndroj ngjyrën e zezë kur të më gjeni një ngjyrë më të bukur. Ha? Yeah. Banda, why not? Yeah. Atëre, studioja sot është zbukuruar shumë, sepse edhe për publik, kam një publik të ri, që më pëlqen jashtëmase shumë, faleminderit shumë që keni ardhur në studion e Why Not, dhe bëhuni gati, sepse ne jemi Benzia MG 6000 benzine që të tërheq zvarr, kështu që... Zonja dhe zotrinj, lindni ripin e sigurimit. Yes! Why Not sonte i dedikohet artistëve, sot në këtë puntat nuk kemi talente të reja, por sot kemi qenë fiks me shprejen, kemi marrë çka ka prur deti. Kështu që kam shumë kënaqësi sepse dy të ftuar special që do i kem sonte në Why Not vinë për herë të parë në studion tonë, kështu që hajta nisim me të parë. Atëre, i ftuari që kam tani në këto momente në studion e Why Not vjen për herë të parë, është kënaqësi e madhe për mua sepse ai është personalitet, e njohim të gjithë, e kemi parë në çdo rol të mundshëm që ai ka aktruar. E duam shumë, por mbi të gjitha do e ngacmoj pak për gjatësinë e tij. Doftojmë në studio aktorin, doftojmë humoristin, skenaristin, doftojmë piktorin, së fundmi profesorin e aktrimit për karakteret, i cili ka dhe shfaqen e ti dhe ka shumë gjëra për të folur në studio, kështu që ftojmë në studio Florian Binaj! Woo! Qaj pritje me pogonishte, eh? E, kishin qunat e kanë merak, pa tjetër t'i përshtatën shijeve të artistve që... Faleminderit për Limp Bizkit quna. Që Limp Bizkit, mua nuk më merrte mendja që ti, Flor, dëgjoje Limp Bizkit. Po që të merr mendja që dëgjoj unë? Pogonishte. Ja, ja. Se Brisha ka me që e the vetë, prandaj. Jo, po, është një nga grupet që vështirë gjesh njënë se nuk e kanë qef. Ha, po, e drejt, e drejt. Dhe mendoj se është vështirë të përsëriten si grup. Po, edhe ata s'po përsërisin do të vetën tashi. Imagino. Flor, mirë se erdhe në Why Not. Mirë se gjitha, faleminderit për ftesën edhe... Kënaqësi e madhe, kënaqësi. Është kënaqësi që mbas kaq shumë kohë që më thua, kur do vish, kur do vish, kur do vish. Më në fund na puqën oraret edhe ty dhe mua që të jemi bashkë. Tada, tada. Tani ti e di shumë ku ke ardhur, apo jo? Po, po. Je përgatitur, apo? Po, kam bërë half në shtëpi. Ke bërë half? Ok, po. Kjo ka rëndësi. Flor, flasim pak për shfaqjen që ke nxjerr tashmë për të gjithë publikun shqiptar. Edhe më e bukur e kësaj shfaqje është aktorët të cilët luajnë. Të lutem, na trego diçka më shumë për audiencën. Po, shfaqja quhet Komshint, është një komedi e shkruar nga unë, tërsisht, edhe është dhe bëj dhe regjin e kësaj shfaqje. Aha. Dhe këta aktorë janë surpriza më e madhe këtu, sepse janë nga 14 deri në 21 vjeç. Aktorët e shfaqjes. Po, dhe një nga personazhet është një 14 vjeçar që luan një grua plak 85 vjeçe. Dhe mbasi mbaron shfaqja, njerëzit pyesin, ajo grua, sa vjeç është ajo që lozat plakën? E para s'është grua, është çun. Është çun, po. Është çun, po. Ja po shikojmë në Leduall, po shohim edhe. Dhe e dyta është 14 vjeç. Dhe kjo shfaqje erdhi si bashkëpunim mes me dhe Akademisë Klea Huta, sepse unë fillova aty t'jap kurse aktrimi për karakteret, dhe rrugës, duke parë këta talentet e rinj, thash po shkoj një gjë të vogël për në fund, pra do mësoja se cilin nga një karakter, si të përvetsoj një karakter, si ta krijoj nga hiçi, dhe me atë karakter pastaj do bënë një shfaqje të vogël ku këta prezantonin këtë karakter. Mirë po, nga java në javë, duke i njohur, duke shkruar, duke shkruar, duke shkruar, pash kishte shkruar një 20 faqe, thash po ne mund ta bëjmë shfaqje këtë, pse me mbajt diçka të vogël. Të futet fiksa e shpira Why Not? Why Not, fix. Ha! Edhe këshu jemi,
u bën gati 8 premiera, pra 8 net, dhe ka pasur shumë kërkesa saqë do krijojnë dhe data të tjera. Dhe shpresojnë ta çojnë në një sallë më të madhe teatri që njerëzit vinë ta shohin. Patjetër. Sepse për momentin po shfaqim ke Klea Huta, që salla Klea Hutës që ka maksimumi 60 vende, por që është aq skenë vogël dhe intime e bukur sa s'ka ku të shkojë. Dhe mbi gjitha një shfaqje kaq e bukur, sepse pam edhe videot që vërtet të publiku kanë qeshur pafund, edhe pse jo, mos të zgjerohet edhe ta shohin edhe më shumë. Why not? O Flor, bravo. Bravo Flor që ke vënë në lëvizje talentet e reja përsa i përket aktrimit, sepse në Shqipëri, me sa kemi vënë re, suportohet më shumë talent i ri të muzika, që janë në kompeticione muzikore, X Factor, Albania, Voice of Albania, më fetë të edhe këto nuk është se bëhen më, më thënë drejtën. Aha, për më programit tjilave. Është një fash moshore, po themi, ose një mosh e cila lidhet tërsisht jashtë çdo lloj aktiviteti, lidhet pasdore. Pra deri nga derisa janë fëmijë 5-6 vjeç, çokolla ka aktivitete, pastaj ka një shkëputje të madhe derisa ata rriten, bëhen adoleshentë ose pas adoleshencës, që mund të fillojnë të bëhen të dukshëm si thosh. Dhe tregu ka jashtëzakonisht shumë nevojë dhe këta të rinj dhe të reja kanë nevojë që ato talente që i kanë për brenda, që pyesin veten, ora unë di të bëj këtë, po ku ta çoj këtë që di të bëj? Duhet në çdo mënyrë, çdo fushë artit, të krijoj kushtet për të zhvilluar këta njerëz. E the shumë bukur, po. E tha shumë bukur se ku kemi qënë duke pirë kafe, tha Flori në tavolinë, po ka rjetë me kap talentet. Kështu që... Janë aj shumë talente, po ikin talente në sport, po ikin talente në muzikë, në aktrim, në piktur, është jashtë zakonisht është një shkoputi, një halkë shumë e madhe. Po mirë, është që ke vështirë të drejtosh një trup të tillë aktorësh me këtë moshë? Në fillim mendoja se e njihja brezin e ri, po kur jo, se njihja fare. Janë reaktiv, janë hiperaktiv, kanë një energji të jashtëzakonshme dhe s'kan fajt sepse nuk kanë ku ta shkarkojnë. Dhe shumë e vështirë që të marrësh një elektron i cili do të shpërthej, ta bindësh, ti thuash rritash dhe më dëgjoj çfarë do të them, pastaj shpërthej në këtë mënyrë. Dhe secili prej tyre. Kështu si po e thua ti, po më duket e pamundur dhe mua, realisht. Edhe unë thoja me veten e herë që hyra kësaj pune, se realisht kishte ditë që nuk po arrija ti mblidhja, sepse vëmendja e tyre është përqendruar shumë kollaj. Fal rrjeteve sociale. Është përqendrueshëm. Lehtësisht përqendrueshëm, fal rrjeteve sociale, fal TikTok-u. Po, fal boshllikut që ata kanë që e çojnë dëm energjinë e tyre. Mi që çojnë energjinë, po çojnë edhe kohën. Dhe një nga gjërat që duhet mësuar këtyre të rinjve është që të menaxhojnë kohën. Pra, të lënë një kohë për ta çuar dëm, sepse kanë kohë me bollëk në atë moshë, dhe të lënë një kohë për ta çuar plot. Për ta mbushur me aktivitet dhe për ta mbushur me përvetësim diturisht, njohurisht për veten e tyre. Fantastike. Më vjen shumë mirë që po ke vullnetin dhe disiplinën ti japësh një zanat, se në një farë mënyrë ti po jep një zanat këtyre të rinjve. Që ndoshta nesër mund mos bën gjithë aktor. Por prap do vi një ditë, asgjë shkon dëm, asgjë mësuar nuk shkon dëm. Bravo, bravo. Do vi një ditë, do i duhet. Që që kemë të? Flor, atëre, kalujem pak nga shfaqa, duat të flasim pak për piranjat. E para punës njerë, urimet e mija që keni thyrë rekordin Guinness për prezantusit më të gjatë. Faleminderit. Në një emision. Faleminderit. Tu morën mund të kurçove? Jo. Po ti e çu, komplet. Po pse çeshte mora akrepja? Është akrepja i atjerit, asteristi, ai me mua e ka me mua. Nuk ka problem që do thotë që pas. Ka presim të bishin akrepit. Ah, jo. Flori, se harruam të të bënim pyetjen më të rëndësishme që bëhet kur sapo hyn në studion e Why Not. Çfarë shenjoroskopi jeni? Peshore. Peshore, shumë mirë. Diplomat, më pëlqen. Atëre. Nëse besoj këtyre gjërave, po hajmë. Po çon cika kjo. Kështu në Susan Miller jo, po nusja. Nusja jote është e përqendruar te shenjat horoskopi? Jo, fare. Ah, okay, mirë. Okay, në rregull. Atëre, piranja tu transferuan në ujra të tjera, por mbietuan. Më thuaj pak, si po të duket ky sezon i ri? Si sezon i ri, duke qenë se jemi dhe afër zgjedhjeve lokale, normalisht ka goxha gjëra për të nxjerrë në pa. Piranjat kanë krijuar një besim të jashtëzakonshëm dy sezonet e para.
tek publiku, sepse gojët e para të liga që dolin ishin që ne kemi dalë aty për bërë një emision, gjobë vënës, vim gjoba, marim lekë. Po. Dhe... Mise, mendojnë se do e kemë bërë këta nga topi? Nuk e di farë. Por në përgjithësi është shumë e kollajt në Shqipëri të gjesh të keqen tek e mira, se sa gjesh të mirën tek e mira. Po, të bësh një mirë të mira, as ti kujton njeri, po për një të keqe... Po, s'ta falin. Pa. Edhe është një shprehje shumë e bukur që thotë një keq mund të ketë bëjë 1000 zeza, po bëri një të mirë, ja harrojnë ato të qijat. Një i mirë mund të bëjë 1000 të mira, po bëri një të keqe, ja harrojnë gjithë ato të mira. Kjo është e vërtet. Dhe pas dy sezoneve, që ishim në një tjetër televizion, televizioni ndryshoi tërësisht vjen editoriale, politike, filloi ndërhyjnte tek përpiqjet të ndërhyjnte tek emisioni jon, duke u përpjekur të bllokoj ose të shëshë. Po, shumë hetime që ne bënim, kështu që ne u detyruam të shkëputeshim nga televizion dhe jemi në televizion tjetër. Pra, ne e transmetojmë, si thuash, emisionin Piranha në një tjetër televizion që është sot syri. Është produkt i jashtëm. Është produkt i jashtëm, po. Dakord. I jashtëtit, komplet. Komplet i jashtëtit. Atëherë raporti me prezantuesen e re, do doja të dija nga ana ime, a nuk gjete ndo një më të gjatë? Po, e futëm në ujë një muaj, por nuk hyri në ujë. Dhe me bindjet plot e them që ato që thedhe ti që jemi dy prezantuesit më të gjatë për momentin në televizion shqiptare, me Sindi shkojnë jashtëzakonisht shumë mirë, është një vajzë jashtëzakonisht e qiltër, e gatshme për të mësuar shumë gjëra, vjen nga një tjetër botë fare, vjen nga Kalifornia, lindur rritur atje. Okej, okay, fantastike. Dhe nuk e di se si duket ky kabuli jon këtu, dhe... por di që ka një qiltërsi të jashtëzakonshme shumë mirë dhe e shpreh edhe nëpërmjet televizionit. Bravo, më vjen mirë se duket goxha simpatike dhe përsa ko e kemi parë dhe kemi parë prezantimet tuaja, të shkon për 7. Faleminderit. Të shkon për 7 dhe për 7-in që të shkon. Më shkon dhe për 8. Po. Tani, jo se kam personale, po nuk kam që t'i bëjë edhe thjesht doja të pyesja. Duke që se je ka që gjatë, Florbinaj, a i ke mendimet të ftohta aty lartë, se mos bi borë? I ke mendimet të ftohta, a i e këshu, fakti që ka që karakteri ftoht, është se je ka që gjatë dhe temperaturat u ullën lartë? Po, nga që s'ka dhe shumë djelë tu, prandaj nuk mbinë asë një gjë këtu në kokën time. Po aty poshtë, për mbytje, a? Mirë, ja mundohemi. Shiko, me improvizimet është e vështirë, me ohongër, me... Me improvizimet. Me dikë që në është dashur të bëhemi improvizues. Eksperienca jote të qenurit aktor, 18 vite, të Portokalia, më tregojë qik, banë më ndo një rast specifik, ku të është dashur të improvizor, se të ka dalë situata nga duart. Për rast të ka pas pa fund, dhe për mua, aq më tepër për mua, ka qenë vështirë të harroj si rastet e bukura, ashtu dhe rastet e këqija, sepse vije nga një fushë që s'kisha lidhje me aktrim. Të gjithë ishin të diplomuar për aktrim. Unë isha në vit 4 të lice për piktur, kur fillova punë portokalli. Dhe në ka... fakti ke qenë ai që i bëje vizatimet e Genzenila, çunave, i... kur ishim dëshbëlshat, pjesa e burgut, sirena, me gjinte, egzageruar, po gjithë që kanë qenë tatuaje, këshu efekte speciale, gjëra i bëja unë. I bëja vetë, ndërkohë po, dile dhe në skenë. Multifunkcionali Flor Bina, po, jej si papa. Si Master Lindo, një të fishë klyme. Dhe ka qenë një periud që filloj, kaluam nga një sale vogël, që ishte sale pare portokallis, që në zinte maksimumi 100 veta, kaluam një sale që zinte 400. Edhe për mua ishte 400 veta nga 2 sy, janë 800 sy dhe 800 vesh që të shohin dhe të gjojnë. Dhe ishte goxha shtypse emocionalisht për mua, kisha një lloj frike të dilja në skenë, se thoja, po sikur të dështoj, po sikur mos ta them mirë batutën, po sikur... Dhe ndodhi një rast që isha bashkë me Agron Llakaj në skenë, dola dhe më fshi komplet skenari. S'mbaj më miku fare, kisha thjesht një dhomë boshë aty, ke përsyrë si o shëtim? Dhoma boshe. Edhe... Falë një sa qeshë, o zot. Edhe shifja vetën time ke kjo dhoma që, ore, ku shkoj skenari, hiku fare. Goni e kapi që mua miku
teksti dhe filloi umek një goni. Umek goni, umek dhe publiku. Dhe kapëm gjithë. Po, umek edhe unë, pastaj filloi të qeshë dhe unë, se që të bëje. Dhe filloi, ja futi goni një pyetje kot, ja futa unë një përgjigje kot, qeshi publiku. Ja futi edhe një pyetje tjetër kot, një përgjigje tjetër kot, unë qeshi pra publiku dhe ndërtuam një skenar komplet aty. Në fillim dhe të nesërmen ditën e shtunë thamë se bënim fare atë skenarin që kishe për mësuesit që harrove. Do bëjmë të tjetrin, se doli më mirë. Qëndroj. Sepse dhe kjo vjen nga përvoja se kur ta thon kështu, okay, po kur e provon vet trysnia e madhe, e bën gurin, e bën diamant. Kështu që edhe ne nga trysnia për të bërë diçka, për të mos dështuar në skenë, detyroj trurin ton të provonte diçka më të bukur se ajo që kishim pasur kohë për ta bërë. Duke qenë në presion, shkëlqejmë. Edhe dështojmë, ëh? Edhe dështojmë ne. Pa, dështojmë. Mësime, janë mësime. Flor, të do gjithë publiku shqiptar, si i ke raporti me fansat? Unë përpiqem në radhë parë në rrjetet sociale përpiqem t'i kthej përgjigje të gjithëve, aq sa mundem. Se më shkruajnë mbi 100 ca veta në ditë. Shkruaj, në? Po, dhe nuk përgjigjen dot gjithë, po përpiqem sidomos atyre që kanë nevojë për një këshill ose kanë një hall lidhje me emisionin Piranha ose kanë nga ata që thonë sot e kësaj dite kam pa që i shef për shembull me mjekër, me dy fëmijë, të kom pa që kur kam qenë fëmijë, dhe ti thu, po ky është moshatari im, si më ka pa. Dhe kupton që kanë kaluar shumë vite. Dhe jam shumë injos, falendërues, më vjen mirë që puna ime gjatë gjithë këtyre viteve ka bërë njerëzit ndihen mirë, dhe ata kur më shohin mua ndihen mirë, dhe unë ndihem mirë kur më shohin ata. Pra është një rreth që nuk ndalon. Nuk ndalon, po seriozisht. Gjëja më e bukur, ua, ç'ishte kjo duar trokitje, një duar trokitje për Florin. Arritja më e madhe për një profesionist është të jetë i pazëvendësueshëm. Mendon se ke lënë boshllëqe nga atje ku mund të kesh ikur? Apo mendon se je zëvendësuar? Shiko, vendi zëvendësohet gjithmonë, por individi është i rrallë. Po pra. Unë e di shumë mirë që në këtë botë ka një më të mirë dhe një më të dobët se unë. Mendoj që kjo gjë vlen për gjithë. Por i vetmi gjyqtar i gjërave të mira ose të këqija për mua mbetet koha. Dhe thot koha, qofse e tash ka kaluar kohë. Çfarë përgjigje keni? Le të kaloj edhe ca më. Unë do të uja, dhe presim pak, qëfar ishte kjo? Mje? Jeni në regull? U të shmontuat? Ra një yllë, si së shprejmë i dëshirë. Nëse do binte një yllë, qëfar dëshirë do të shprejtni, Mr. Flori? Yllët bjen shumë shpejt, edhe s'len ko me omenu gjatë. Do doja shumë që... edhe rrinë njerëzit shovin kështu, s'po nga bini i tjetë. Më pëlqenë, më përgjigje, më pëlqenë. Atëre, kjo intervist me Florin ka përqen fantastike dhe shof një sfit për para, po më pëlqen, po më pëlqen. A, për para se të kalujem në publicitet, do gjova një barsalet për gjatët. Më falë, nuk kam asë personale, si që thamë. Në fakt, ka të bëj me kafshët, se të gjatë me thonë edhe ne, gjitarë, gjirafa, gjitarë, është këpër nësush, okej. Okay. Atëre, përse, gjyru ka stritët, nëse do të mbanin një kafshë të pijake, do të mbanin gjirafën. A e dinë se? Se është ajë që gjatë, sa që hanë nga komshiu. Nësë japë për në grënë gjirokastriti. Shiko, ne i kemi rënë qafë me vite gjirokastritve, po o janë korqarët. O janë korqarët, kursimtar, o nuk ka njeri në botë. Dhe kam përshtymi se korqarët e kanë bërë kastile, që mos i dalin nami keqë atyre, kanë filluar, kanë thënë që gjirokastritve, po ka si gjirokastritve. Që... A, kemi në një korqarë që... Ti? Unë jam nga Kolumbia. Atëre, duke qënë se e cakitëm pak atë shprejhen s'ka rjetë për talentet e reja, ma lidhe direkte me pasionin tonë që është zhytja, duke marë parasysh dhe ora që ke në dorë. Qa është ajo, ora astronautësh? Jo, në gjishok është... Për zhytje, për mbytje... Për zhytje, për luc, për mbytje, për lartë, për poshtë, për majtës, për gjatës, për... Super, për super. Për ferra. Për ferra. Atere, Flor, një informacion interesant që do doja të dinin të gjithë, është të në tregosh pak. Qëfar ka poshtë detit?
Sot... sot, fatkesisht, deti është plot me mbeturinat e njerëzimit. E zhvillimit, e qytetërimit, e industrializimit, e qarkullimit, është... Unë kam pas pasion që i vogël që të zhytësha të shia qar ka në këtë botën blu, këtu poshtë që kemi afër tokës, dhe ka qenë gjithmonë një botë plot me peshë, plot me krijesa të bukura. Derë ke koralet nuk zhytësha do të si fmi, po do më thëmë, kushdo që zhytej, na tregon të gjëra prallore të bukura. Sot, fatkesisht, ka goma, ka hidrosanitare, ka drasa. Hidrosanitare? Po, këshu VC bide? Po. Po është ndet? Po është ndet. Ka nevoj peshit? Ka dyrë, po. Do të shkojnë dhe ata në tualetin e tyre. Po, absolutisht. Vene pa vene, s'ka kuptim. Absolutisht. Ka lloj-lloj mbetjesh që të vjen keq që ishe. Ka shumë zona, sidomos në jug të vendit, që dikur ka pasur peshk pa fund. Uh-huh. Sot po zhytesh, gjen vetëm gropa nga dinamiti dhe nuk kemë asnjë peshk. Oh, e trisht. Kjo është e trisht. Është jashtëzakonisht shumë e trisht dhe sidomos zonat që janë pikë ose piku turistik, si thuhet në shumës, piku. Pikat. Piku. Piku turizmi, piku vapës. Jo, disa pika. Në shumës janë? Piqe? Piqe. Ato zona janë edhe më të ndoturat, që nuk kanë më peshë. Normalisht. Kësa Mirë, diçka, Saranda? Vlora, Lamani, Jala, Dërmiu. Vërtet? Po, fatkesisht është... Ndërkohë që flasim bashkë, kemi në Leduol që po shohim foto me goma pa fund. Gjithë këto goma. Tu ka qenë një aksion në Himar, bashkë me çunat e... Është njëri me papagall në shpatull aty në atë? Po, e ka shokun e vetë ngushtë. Okej. Okay. Bashkë me çunat e Spiranca, se s'po më kujtohet emri, ta më ka një emër shumë... Jo, Spiranca... Është një nisëm që janë disa çuna nga Saranda, uh-huh, që bëjnë këtë për të pastruar detin edhe në Sarandë, edhe në Himar, edhe në vende tjera. Dhe këtu kemi qenë në Himar dhe uh-huh, kemi nxjerr, po të them, 5% të gomave që ishin që pam neve. 5%. 5%. Deti në Himar është i tembushur me goma. Sepse ata që i konsumojnë gomat i hedhin nëpër prej. Projnë kur mbushen me ujë i qënë në det, deti pastaj rrymat i qënë deri diku sa ngecin, dhe është rrath plot me goma, cilat lëshojnë helme, kimikate, që ngordin peshqit, gjithë gjallesat e voglet e mëra. Dhe i sa të konsumohet. E të mërshme, po sa goma për shumë u keni nxjerë nga ndo një nga këto piqet turistike? Po, kemi shkuar në 38 vjetë, kemi qënë në Ksamil, mm-hmm, edhe në kësa milë në zonën diku ke 60 ca goma, 80 ca goma. Dhe, po fishkollen. Dhe ishte hera 4 që çunat shkonin aty, bashkë me Adriatik Lapajn, me avokatin. Aha. Sepse da ishte pjesë kësaj nismës. Dhe ishte hera 4 që shkonin dhe hera 4 që nxirin po aqë. Dhe ka ende tjera. Dhe fatkesish, Ministria e Turizmit nuk bëna si gjë. Kemi këshu të ca si trupa lundrues, po themi, që i bëjmë në këta që marrin leje për të bërë hotele ose aha, lokale në plajsh, dhe ata i vën goma anësh, që mos përplasen me shkëmbit, dhe ato goma në basi kalbet ripi, bjen tokë, dhe ai nuk e pastron më këtë gjë, i vën goma tjera. Dhe Ministria vazhdo një pleje për këtë gjë. Dhe thotë ty mos përdor qese. A thu se qese është i vetëmi problem. Qese është një nga problemet. Tamam, se gjërat të vogla janë më të rrezikshmet. Kush janë ato gjërat që si bien, si shkon mendja njeriu, që mund t'jenë problematikat? Një nga gjërat më të shumë ta që shohim shpesh në detë sajë që zhytemi janë pibzat. Pibzat? Ato pibzat që e pi njëra të kanaqa dhe e hedhë, dhe tani ka filluar së shumë t'i ta shohim, janë këto përzirësit e kafës, ja ku i qenka. Ja, kjo. Kjo që e mere përzirë njërë dhe e hedhë. Kjo, bas 800 vjetës dhe jetë prapë këshu. Po, jes. Qofse nuk dhe hanë peshi, dhe ne do marim atë peshi t'i hanë dhe e hanë dhe ne pasta këtë plastikën brënda në trup. Kështu që janë të gjithë gjërat rreth për qark nesh që na rrethojnë, që janë gjëra shumë kalimtare të çastit për të bërë diçka të shpejt, mirë po impakti dhe ndikimi që kanë në natyrë dhe në shëndetin ton është i jashtëzakonshëm. A mendon, do të bëj një pyetje tani që mua më intereson shumë. A mendon se egoja e njeriu po shkatron tokën? Unë them që është padia bashkë me egon. Padia ose mos kokçarja.
Shohim shumë vende në botë që zhvillohen. Që mendon vetë egoja përfshin të gjitha, se mendon vetë për vete, se mendon për tokën. Mendon vetë shtëpish për vete, se mendon ku po e hedh për tjetër. Mendon vetë për vete. Edhe legjislacioni që është bërë për shkakun për të gjitha firmat, sidomos ato që kanë prodhim të jashtëzakonshëm plastike, siç janë shishet ose këto lëngjet e ndryshme, ai nuk quan fabrikën që ka përdorur këto objekt plastik për t'ia dhënë konsumatorit fajtor, por quan konsumatorin. Pra jemi ne fajtorët që përndosin, jo ata që e prodhojnë, por ne që e konsumojnë. Mbrapsht. Pus mbrapsht. Komplet. Gjithsesi, Flori, të jesh aktor, të jesh skenarist, tashmë dhe producent i një shfaqeje. Producent është Kleja. Producent është Kleja, ti je skenaristi. Moi, je le regisseur. Le regisseur i një shfaqeje. Gjithashtu, pjesë Piranja, të drejtosh një emision. Gjithashtu dhe ambientalist, sepse kjo tregon qartë që ti vërtet kujdesesh për nënën natyrë dhe bravo, unë personalisht si Ros të them bravo dhe faleminderit që ekziston dhe që bën këtë gjë. Dhe shpresoj që të gjithë të frymëzohen sadopak nga kjo intervistë që tregoi Flori nga eksperjenca e vet që çfarë mban deti dhe si janë gjërat më të vogla, më të rrezikshme. Të keni parasysh që të gjithë mos i jeni vende pa vend. Duke qenë se do shumë vite ti tresi toka mbas rrezikut. Si mos i konsumojmë, për shkakun zakonisht lokal zgjedh kur më japin këtë plastikin, them jepni lugë, lutem. Okay. Dhe se lugën duhet me e lathë. Po pra, po luga nuk më do të njësoj si kjo. Ta bëjmë si. Ja, realisht. Dhe ndërkohë në anën tjetër, se unë jam duke i rreshtuar me radhë, po bëjtë civin e Florit në këto momente. Po aplikojmë për punë. Gjithashtu është edhe radioja. Tani ndalem pak të radioja. Eksperienca jote me Rigoshetin. Sa vite vajti Rigoshet? 17. 17 vjet emisioni Rigoshet. Të bësh një emision, oja, dhe fotoja cover është epike, e papar. Kush e ka bërë këtë foto? Kujt ishte ideja? Jot, ja? Unë, edhe Photoshop. si është të mbash një emision për 17 vite i ndërruar? Nuk është kollajt, aq më tepër që Rikushetin ndryshe nga çdo program tjetër që janë pak a shumë pa dashur të ofendoj, po janë pak a shumë të ngjashëm me një tjetër sepse japin një informacion, ndjekim një këngë. Një informacion, ndjekim një këngë. Sot informacionin në gjenë kudo, ndërsa Rikosheti ka ndryshe nga çdo program tjetër, është i gjithë improvizim. Po. Pra, caktojmë temën për çfarë do flasim. Për shembull, tema që kishim javën e fundit ishte për shembull, nëse do të vinë një huaj në Shqipëri. Për çfarë do i thoni? Çfarë do i thoni si këshill që të ketë kujdes? Për çfarë do të ketë kujdes? Për çfarë do të ketë kujdes? Prit përpara se të përgjigjesh, hajt përgjigjemi secili nga ne. Banda, Gledi kape mikrofonin, Rubi kape mikrofonin. Nëse do vinte një huaj në Shqipëri, për çfarë do i thoni të ketë kujdes? Si fillim çdeshe që erdhi. Kjo ishte shumica përgjigjeve ishte kjo. Fatkeqësi shumica përgjigjeve ishin kështu, mos vin fare. Thonin për të huaj. Dhe mbasi të caktojmë temën, i gjithë emisioni ishin improvisim nga telefonatat që unë bëj që bëj imitoj personazhe ndryshëm publik dhe publik, që marrin lidhje me temën ose pa lidhje me temën. Dhe sot emisioni ka arritur që dëgjohet në gjithë botën, na shkruajnë nga Amerika, nga Kanadaja, Norvegji, Suedi, Europa po e po, Azi, deri në Amerikë Latine, Nikaragua. Na kanë çuar mesazh nga Nikaragua. Po, unë së besova një herë, thash s'ka mundësi këtu Nikaragua, mora atë kodin e përpara, prefiksin, hyra në Google dhe kërkova, ishte në Nikaragua. Wow. Dëgjohet në gjithë botën. Sidomos 10 vjet o burr. Edhe kjo është sfida më e madhe, është gjithmonë sfida me cilësinë. Mos më ul asnjëherë cilësinë përkundrazi, më u përpjek me çu gjithmonë më lart, gjithmonë më lart. Bravo. Njerëzit presin gjithmonë më shumë dhe fatkeqësisht dhe fatmirësisht në të dyja rastet, në humor ti nuk bën dot hile, nuk bën dot gjasme. O bën për të qesh, o nuk bën për të qesh. Po mirë, si keni ndarë detyrat me njëri tjetrin? Ti, Egi dhe Indri DJ? Po, unë dhe Indri jemi autorët e programit. Jemi edhe bashkë prezentues, bashkë me Egi. Indri merë dhe me zjedhe muzikore, me muzikën, është më shumë i përfshirë muzika. Kurse unë dhe Egi, po, bashkë me Indri në njerë, bëjmë të... Hidhe prit. Këto goditit, më thash, të thej të thash. Në telefonata, kush është personazhi që ka më shumë qef publiku kur ti e imiton? Po ka shumë, ka, më thënë drejten, është një doktor që ka i spital privat, që e quajnë doktori, që është një nga personazhi më të hershëm.
është një qimka, një antar i komunitetit LGBT+. Qimka, ma një tojë qik qimka. A, me qaj bërët, mire? Se arrova unë lash vetën mazdore, jam i gjatë 19, sytlarosh flokët për pjetë, vdes, mbaroj për shoqërin, jam gati ta zbraz shtupin. Po, mos haroni se mbarova me këto, da i thëm vetës e pigas, fila. Kur pas ke gjumë? Unë jam fansja jote, ta dish, tam, tam, tam. Këto flore t'kam ftuar sa herë. Një jam njësë erdhe, falimderit që erdhe. Njësë gjitha, falimderit, falimderit. Dhe me që erdhe o flore t'a që ta bëjmë burra, është hajde pim një pjenë, një s'ka gjë, s'ka gjë, s'ka gjë. Pim një pjenë, e qike. Pim një pi energjike, 82 pia që kemi ne këtu në studion ton, karikimi jon, kur thotë Rozalati që ne jemi Benzia më gë, 6.000 benzine që 3 zvarë, në fakt, kjo është karburanti i benzi ton, 82, gëzuar. Dhe jo më kokë, unë i kam qunat e mi, aty, pa tjetër, absolutë më. Pien 82, dojnë daj dhe me qunat e mi, me bandë, banda, jeni gati? Unë sa e piva dhe më lëngëzoj goja, imagino. Është aq e shishme, realisht. 82 pja originale nga Holanda, loaded with energy, original from Holland, ju asugjërojmë që të gjithve. Gëzuar. Exact. Oh, ok. Kemi pak publicitet edhe kthehemi prap. Jemi në Why Not, është momenti të falenderojmë bashkëpunëtorin ton, Buzi Store. A i dini se Shqipëria ka mesatarisht 300 ditë me diell, kur natyra na e ka falu këtë mundësi, pse i fikim dritat? Buzi Store ju jep zgjidhjen ndriçimi me zero kosto energji elektrike dhe montimi. Ndriçuesat me panel diellor kanë zëvendësuar dritat rrugore, ndriçimet e bizneseve, shtëpive e të tjerë. I montoni vetë, s'ka nevojë as për kabuj, as elektricist. Karikohen vetë ditën dhe ndizen automatikisht natën. Rezistente ndaj çdo kushti atmosferik. Për projektor me panele djelore, çmimet të Buzi Store filloj nga 1490 lek, sepse ju tashmë e dini, Buzi Store më lirë se kudo. Kisha për të thënë korçar, po zëri luan. E qau Nirvanën, bë. A? Kërtin nga Kolonja. Ai doktori që ka spitalin privat, për çfarë të merë në telefon? Ai merë gjithmonë për gjëra pa lidhje me temën. Kushe ka parku kesh këtë makinë? Ai ka një biznes që ka spital privat, çdo javë hap një repartë të ri, merë doktor nga jashtetit, ka për shumë në verë, ka marë një anije, që ka falimentuar si kërëqer, edhe bën spital lëvizshëm dhe lëviz gjithë bregdetin e jugut, kush ka nevoj për spital, tak-tak e ka aty, po merë shumë personaje VIP që i bën ndërhyrje kirurgjikale. A, më tregoni, thashe të në që ka thënë doktorin? Po nuk i thot asjerë këto, aji, që legeni. Kemi pas e personaje politik, kemi imitojmë Edi Ramën, Sali Berishën, disa nga këta analistët, që dalin, që janë të përnatëshëm në televizionet tona, është njëri që punon në ministri dhe kërë pyet, ku jeni sot, ku ju ka që ministri e sot, ku di gjona, manë me të dalja roga në fund mojnë që. I vetë mi qëllimi ti është dalja roga, letë bëjt qatë dojë. është një italian, pas taj që ka ardhë, është një burë plak,
Enzo, se mai mën si ja kanë vu. Po Enzo më duket, që është një italian që ka ardhë në Shqipëri dhe thot, më ka hum gruja. A, do që ta gjemë? Jo, jo. Po, po e gjetët ju, mundësisht gjeni në i vend, nisën i për Itali, se s'du me pa mos, se kam gjetë rahat Shqipëri, nuk du të thejmë mon Itali. Italianët janë dhe qefli, o bur? Po, pra, po, janë qefli për gocat shqiptare, jo për gocat italiane. Është një personaj që quaj Vipi. Vipi? Vipi. Që e i shkreti javë për javë, punon të kamarier në i lokal, e thot, kam gjetë rahat, shumë burat mirë, qunat mirë, shumë biznesi mirë, kështu. Javës tjetër dhe gjenë lokal tjetër. Pse? Mashtrusa ta qunat. Dhe, ba, histori tipike, klasike. Dhe ndërkohë, të kesh një listë kaq të gjatë me imitime, Flor. Si shkon puna me këto personazhet, jo personazhet, po me këto koka të politikës që ti ke imituar e s'të imituar? A ka ndonjë sfidë ata me njëri tjetrin për imitimet? Jo, unë duhet me imitoj vetëm ky. Jo. Në përgjithësi tek personazhet publik, por besoj edhe tek ata politik, është kjo sfida e brendshme që kush imiton kë? Ha. Dhe në përgjithësi ka nga ta që mburen, që thonë, për shembull, po e fuskot, ha? Thot filani që, mu më imiton Roza, a, së më imiton, do si do, kështu, mirë mirë, po mu më imiton Flori, a, pra, e kanë këtë, kan këtë. Po ti, pëse së qeshti, lese, mu më imiton filani, për shumë, që, edhe ata duan që kur imiton, ti imiton mirë, po të dalin më mirë se që kanë dalë vetë, kur në fakt, sensi dhe qëllimi imitimit është me të nxjerr fakt diçka që ti nuk e bën. Pikërisht. Ironike. Shpesh mërziten, po nuk është se mërzitemi ne, kështu që jeta vazhdon. Okej, kjo ka rëndësi, po shqyr ja gëzuar, gëzuar. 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 Po mirë, duke qenë se imiton kaq bukur dhe ke dashurinë e popullit, atë kanë bërë ndonjëherë ftesë për ndonjë fushat, me që fillojnë dhe fushata tani? A, ftes? Jo, do më thëmë, ftesa ka të tërthorta, jo të drejtë për drejta, por kam zjedhur që prej 2011-ës a 13-ës, që isha në një aktivitet të freshit. Që atëhere? Që atëhere, kam zjedhur që të mos marë pjesë më në asnjë lloj aktiviteti politik. Pse pa të shihe të keqë atje? Jo, po... Po ta gjykojmë në atë kohë, ka qenë një kohë në cilë me ndonim që i provum të gjithë politikanët dhe vetëm Edi Ramës kishin provu, kështu që të gjithë kishe një ndjesit për gjithshme në vënd që ndoshta ky është ai se ka qenë dhe në Francë, se drejqë shëjtanë, kështu të jemë rrë. Kupton? Dhe ishin të shumë të ata që besonin që ky do ishte ndryshe, po në fakt koha të regoj që ky vetëm që ishte si këta, po del që është edhe më keqë se këta. Kështu që unë kam zgjedhur të bëj artin tim pa u përfshirë fare me këta, të them vërtetën edhe nëpërmjet artit. Numrat që e kam imituar në Portokalli kanë qenë, si të thuash, ajo gjëja që këta s'duan asnjëherë të dali për publikun. Dhe prandaj publiku e donte atë personazh që bëja unë dhe çdo personazh në vërtetë. Kjo është arsye, po. Ma përmendë Portokallin, a ka hatërmbetje nga Portokallia për ikjen tënde? Shiko, unë vazhdoj të ruaj kontaktet me kolegët e Portokallis. Fakt, kur thu Portokalli, thua shumë gjëra. Thua shumë gjëra. Qofë se dikur në fillimit e veta, Portokallia njihej me Top Channel-in, sot Top Channel-in njifet me Portokallin. Sa do që programe të ndryshme vine, shkojnë e tjera me radhë, harrojnë shpetë. Dhe përndaj thash në fillim të intervjisë, që është koha ajo që i gjykon qëfse është diçka cilësore, ose jo. Oke, dakord. Flori, je shumë përqiz me përgjigjet e tua. Nuk e di se sa përqiz do jesh me përgjigjet e tua kundrejt Gjoj Jashtoksorit. Ne kemi një gazetar këtu që pytjet e tia janë komplet bot më vete. Përndaj e quajmë Gjoj Jashtoksorit. Je gati? Gati, ja. Ftojmë në studio Gjojin! Si e, si e galove, si ke gjënë, mirë. Nuk në gjënë si e shtokësorë këshu. Ti atë regojë, sytë për e rëtë parë publiku të shqiptarë dhe Florit. Po tani?
Ok, s'a gjithë model me syze në studio. Nuk e shef në njerë pas syze. Era e para, ishtë një sekundra për ty. E nisim me të parën. Kush të duket stand-up komediani me mirë në Shqipëri? Dhe po të merje pjesë në këtë garë, do ishe i pari? Në përgjithësi, stand-upi vlerësohet më shumë nga teksti, se sa nga performansa si e thua. Kështu që tek një stand-up shumë i mirë, është ai që të bën shumë për qeshur. Që të bën shumë për qeshur, duhet një skenar shumë i mirë. Dhe Shqipëria ka, unë do veçoja vis pupën. Një duar profitja për vishin! E përshëndetëm. E përshëndetëm. Te më parë që ke gjetur 88 goma në bregun e Dërmis apo të Jalës, apo jo. Po 69 kopertona e ke gjetur? Po, ishim brenda gomave. Të gjitha? Po. Po, kush goma që s'kishin kopertona, çfarë kishin brenda? Gjala. Të mira? Gjala? Po. Të mira? Jo, i lam t'ik, bashkë me gaforët. Po, i pas kishin shpëtuar? Po, i lam pa shpi, se kishin kryuar si shpi aty. Po në fakt më mirë një shtëpi e re natyrore, se sa një shtëpi artificiale prej gome që lëshon ato erat e këqija këto. Shkon për të bërë mirë, ja të bëjnë, të lënë pa shtëpi. Të lënë pa shtëpi. Kryeministri Rama ka thënë florim, po ti, si i thërret ati me përkëdheli? Ska ma filloj përkëdheli e... Po pa përkëdheli? As pa përkëdheli fare. Thjesht i them të shofi videot e veta që ka qenë para shumë vitesh. Si? Thjesht shofi veten para shumë vitesh edhe ndoshta zbret pak më këmë tokë. A i dhe gjithë kabineti qeveritar. Ta lajmërojmë dhe atë? Së kryen përgjigja. Së kryen përgjigja. E shefre, për ne po them që dëmë. Besoj e ke dëgjuar atë shprehen, a e mori motra provimin. Po. Tani, si pas te, që ka marrë motra? Nuk mënda. Nuk di, unë nuk di. Një vjetë të bukur, me kufjen vesh. Tolerant, tolerant për notat. E kemi nevoja atë. Deri në hënë është dëgjuar Shako Hoxha që bërtet për flamurin shqiptar. Po ta kishe ti këtë mundësi, si do përtisje për flamurin shqiptar që da dëgjonin dhe kolekte mija shtoksarë? Me që e te imitimet mirë? Po. Jo, i kera që gabim për ke sporti, se unë ke futboli jam këshu keq fare. Jam akoma Pirlo. Po, më komendo një ndeshje tenisi. Djokovic. Zonke Nadal. Ndallë, si në domi mrapsh! E kemi break point! E këshu është Shako. Po. E gjuat është jetë i ke... Jo, po për Shqiprinë, thanë, si do bërtisja. Për Shqiprinë, po. A... Duhet me njëftë tenistët shqiptarë, pas të. A të thërasi në rrugë, o e dirama, kryeministër, e të thonë pas taj në rritë rogat ose në ullë taksat. Falsisht edhe jërbjusë. O e dirama, kryeministër. A të thërasin, a të tërasin. A të thërasin, a të thërasin. Se u dëgjua kesh, për ndërë. U dëgjua? A të tërasin në rrugë. A të rasin në rrugë atër? Po, vazhdojnë ndë. Vazhdojnë ndë. Po. Kush cila gjëja që dëgjon më shumë? O kolë, shef kolëa, polici, varet, se cili, kur është në ishko dranësat, ku emër gërë hardeci, po, se cili si mas varantit vetë, po mësë shumë t'i shef kolëa. O, oke. Po të ishe ti, a i, që du i bëje këti popullë? Për sa ko kam dispozicion? A, që është e kojë është? 4 vjetë. 4 vjetë. Si t'ilin? Ka aj shumë gjëra për t'i bërë këti vëndi që ta këthejmë prapë në Terezi, sa gjëja parë që të bëjë do këtheja meritokracin. Sepse është një nga gjëra që e bënë gjithë shka të funksionojë kokë poshtë. Kurse kur vjen meritokracia, gjithë shka funksionojë për sëmbarën. Ashtu po vjen truri i kombit prapë sërishtu, ashtu këthejt fuqie punëtore, ashtu këthejt intelektualet, e të e mërë dhe ashtu bëjë një vëndë.
Po të rasi me Rita Lilin për momentin, edhe shofim që më të bëja jo. Tani që më stingeli hatri doktorit, sepse dhe ajo është një mik i vjetër i ne jashtëtokësorëve. Cila është prej ajo të preferuar e ti? O budale. O budale. Vlen, po. Alienët janë të kënaqur, studimin do e shikosh në fund të sezonit. Faleminderit. Faleminderit shumë ty. Bëj shumë të fala. Të fala ke dhe ti gjithë. Shumë faleminderit. Kishim Joyin. Thank you Joyin. Është e vështirë, thjasë me Alienit, nuk është gjë kollaj. Po, ja dole, ja dole. Të morën vesh... Tu e që e halin shkenstarve të nasës, që heqin ata. E të mërshme, a? A, pa, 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 pa. Flori, u knajshë? Ja, zakonisht shumë. Mirë? Ishte shumë e këndshme dhe tashi. Shumë mirë, sepse kemi edhe i gjëtë fundit. Duke qënë se jemi në mbyllje të emisionit, absolutisht me artistët që janë aktorë edhe që kanë improvizimin mbi gjithë armën e tyre më të fortë, ne bëjmë gjithmonë lojën e telefonit. Loja e telefonit është bërë tashmë klasike në studion tonë, por në rastin e Florit, duke qenë se është një artist i veçantë, ne do të donim që këtë lojë ta bënim në mënyrë më të veçantë. Flori, ne si Why Not kemi vendosur që këtë lojë të telefonit, ta bëjmë bashk dhe të improvizojmë ndarjen e çifteve të fazave të ndryshme, të viteve të ndryshme. Si ndaheshin një çift në vitet 70, si ndaheshin një çift në vitet 80, si ndaheshin 90 dhe si ndahen çiftet në vitet që jetojmë ne në 2023. Kështu që bëjmë i gati? Bëjmë i gati. Hajde, let's go! Alo, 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 ty të dhe gjoja Elzari të në të ngron, prane doja Se pse janë të rrim, dhe në qas të tash të dua Dhe ka do dhe kështo njeri Alo, alo, alo Alo? Alo? Ha burë? Shokja grua, si jeni? Mirë jam shoku burë. Po ju telefonoj në këto orë të natës, sepse kam një lajm të hidhur për ju, shokja grua. Qfar lajmi? Bashk do ndajemi. Po qfar syrë do ndajemi ne, shoku burë? Partia zbuloj kushorërinë në tuaj të 12 duke dëgjuar një këngë revizioniste marksiste jashtetëse. Po burë? Po ne na martoj partia, si do ndajemi kështu? Partia ju më martoj, partia do ndaj. Që sot e tuti ju nuk jeni më bashkëshortja ime, shoqja grua. Jeni thjesht një shoqe. Po, po fëmijët. Ata që të ngjajnë ty, do shkojnë me ty në spaq. Ata që më ngjajnë mua, do i shkalloj, kështu shkolloj partia. E të mërshme, burë. Nuk kemi asë një shansë të përpichemi. Asë një shansë. Po në sy të botës. Vota le të thotë që të dojë. Më kujtoja se flia me grua, pas ka më fjetu me një në përk, në armiku në krevat. Një me fatë që jam gjallë. Ose mbyllë, se kanë dhe dy porosit e tjera. Në qofë se zdoj që partia të të pushkatoj, duhet të lësh mjekër. Të ndryshësh dhe emri, nga Roza në Riza. E të mërshme. Po në emër të partisë dhe të shokut burë, në këto kushte që jam, pa tjetër që dojë bëjmë. Ashtu. Lam të mirë, shokja grua. Lam të mirë, shoku burë. Patër e të. Thank you.
Bashkëshorti, si të kam? Burri, mirë. Të lutem, lëri këto budallosje. Burri. E që burë mund t'jem unë, kur bashkëshorti e nuk qotë në 4 mëngjesit të zërë radhën të këbidoni i qumshit. Që burë mund t'jem unë, kur bashkëshorti e nuk zërë radhën të këvajguri. Që burë mund t'jem unë, kur bashkëshorti e planin nga 100% me zje realizoi 20%. Të kërkoj shumë gjesë, burri. Më është dashu të kulos dhitë. Më është dashu të bëj punë të shtëpisë. Më është dashu të marë dru për sobën. Më është dashur të bëj për të ngrënë fëmijëve. Ato i bëjnë të gjitha. Hë, ç'ke për të thënë? Si është puna? Çfarë kërkon nga unë? Do të të ndaj. Kam gjetur një grua fshati. Nga Tomi Shami. Që e lën bishtin e gjatë poshtë mbrapa. Më të gjatë se ty. Më të mirë se unë? E qanë gjizën e napës. Dhe s'ka lafe. I ri koka vetëm ullur. Ndo është ta ka skolioz. E të mesh me burë, nuk e prisa të ma bëje këtë që, po fëmijët tanë. Fëmijët do i mbajo tëmë. Ose maj tëmë. E caktoj më mbrapa. O burë, po me që që ka puna këshu. Do më japësh pak të leje të shkoj për zborë me shoqet. Që qa u lirua këtu? Të shkosh në zborë. E të bësh andej qefë. Ndërkohë që partia ka nevojë për ty. Më njohësh në një zborist, andej, më bësh gili-vili, e pasaj të më vish me... Unë jam grua e ndeshme. Ashtu mendoja dhe unë. Por fakti që radhën ta zunë të këvajguri, ta këzunë të këqumqi, planin nga 100% 20% me zjebërë, nuk jemi në planet e mija. Burë. Unë do iki të plenohë me një tjetër. Alo? O, more, që bone? Ku je, more, burë? Këtu mërë një Itali, në Bergamo, ja. A, more... Bergamo, si vajte një Itali, mo? Po, vajte pra me trëvar lëvore, gjeta lëvore. E punë këtu konstrucione di palato. Po, është trendë shumë tu, a, more. Kam shumë bolje për të pagu. Bolje di elektricita, bolje di korente, bolje di aqua. Vështirë shumë tu. O, a, more... Si janë kalamajt, amore? Kalamajt shumë mirë, janë i cova në shkollë. Ja tani po bëja ca kalkulime, po kur do kthehesh? Pranit, more, amore. S'ka me ardhë, mo. S'ke për të ardhur, mo? Jo, nuk jemë t'i amore i, me kam gjithë t'i amore të re. Ua! Rëmune. Ua! Dyrës aty, po. Ua! E me mos bëjë ua, ua, e morën vesh. A ne, jo, amore. Ha? Amore, amore, ato legët që kina pas bashkë, mi që me një post ose me një autobus, se nuk kam shumë impulse, po marrë karta. Dhe gjo këtu, me që pas ke bërë punë në këshu, po të them të vërtetën. Ha. Unë ato legët i futa të vefa, edhe ca tja i futa të sudja. E kur i merë? Nuk e di kur i marë, po i kam për kalamajtë. Jemë të rëzimi? Ja. I futa në firma piramidale edhe të presë tani të shofim. O, ti s'pës ki qenë amore, ti s'pës ki qenë shtazore. Me që ti paguj bollet në këtumi, a? Më vjen shumë keqë. Mojdi, bollet i celularo, bollet i elektricita, bollet i uj, bollet i... Më kam premtuar për qindje shumë të madhe, ka që po të them. Dhe unë për maj shpresa të marë mbrapsht lekët e mija plus. S'pas kam njaf. S'ke më punë me mu. A ka mundi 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 numri telefonin? A? Lam të mirë burë, ti bashkë ma të rumunen. Ikmi... Ikmi... Ike? Ike? Iku.
Alo, o zemër. O zemër, ç'a bën? Jam shumë e mërzitur. Pse? Po sa pash tani në Instagram që i kishe bërë like Franceskës. Kush është kjo herë që i bën like ti? Mi, po dëgjoj që pa se më dha aty ke Franceska. Unë do ndaj me ty. Do ndajesh me mua? Po. Terdi ty mesazh? Kush të shkruaj ti more? Po çdo me ty kush? Në WhatsApp Terdi apo në TikTok? Jemi nda, s'kem punë. What mërshme, s'po të lënë e hëtë? Eme, po këshu është pra, se ma di më shumë tjetra se sa ti, që më kishe përbu. Më falë, kush është kjo tjetra që ta di më shumë se unë? Ska në cifaj, kush është tjetra? Po ku të gjesi unë ti mërë? Ku të gjesi ty, unë e kam gjetë. E të mërshme. Po, qa gruje e ti që nuk boj TikTok me mu? Qa gruje e ti që s'më boj mu i post, story? E të meshme, po të gjoj që po të bjerë telefonit të kanë. Po si të dzjerë unë ty, more, si të dzjerë unë ty në story, more. Ti nuk je farë fotogenik. Ashtu, ha? Nuk vishesh bukur, nuk kam që të bëj. Nuk je farë fashion në bëllë. Jo, po si puna jote. Dhe laku ishë ti, 20.000 like. Dole laku ishë unë, 7 like. E shikon, zemër? Apo me ile, bot me ile. E të meshme, shiko, po e mora vesh kushës kjo Franceska, me këtu Franceskën je lidhur që i ke bërë like? Dërmozvesh, jeftu me këtë dasma. Mimi, po s'ta bëra blog, profilin asaj dhe profilin ton në Instagram, ta shofësh. Bo, me bo, më fa, unë kam gjithë dashuje dhe stime. Kjo më bërë story, më bërë like, më bërë follow. Ti s'ke bërë follow, ako ma sori kësaj dite. Historia ime personale, ngele imja personale, nuk ka pse ta marrë vesh bota. Se unë Instagramin e kam për collaboration, për të marrë gjërat falas, për nai reklam veshesh. E të meshme, shisa po i shkruaj, po ti paske qënë maskara. Shu paske qënë? Unë kam rrindu, mi, kam rrindu. Kam rrindu, ku pas kam tje më pa. O zë, ti më shvydzove mua, shvydzove tupin, ti... Shvydzove tupin... Veje silencioza! Kej not, ha? Kej not. Baj e mund, baj e mund, po tërë. Ti shvydzove mua, shvydzove bukurin time, shalmi. Unë shvydzova bukurin tënë, dhe mba se lekte tua shvydzova për të bërë bukurin time. E mba më sa pagove ku bëra gjoksin. E mba më sa pagove ku operova hundën. E mba më sa pagove ku operova a***nja. E mba më vonë, e tele... E të meshme, hajde Marko! Qojemi. Një duar të tite, një lupe për Flor Binaj! Falemderit. Për gjitha ta që e panë këtë improvizimin e divorce në vitit 70 dherin vitit e sotshme, du t'ju themi diçka, një kompliment edhe për Rozën, sepse ishe vërtet improvizim nga të dyna. Po. Për të nda që e ka e kollaj fare, dhe më rëmë. Për të lidhësh problemi. Flor, ishte kënajsi që t'kishim në studio në Why Not. Vazhdo me punën tënde të palodhur, frymëzot të rinjt, frymëzot të gjithë, për shpirtin tënd që ke për të ruajtu këtë tokë, dhe na jep sa më shumë të qeshura. Të lutem. Falenderit gjithë, falenderit orkestra, falenderit publiku, ju falenderit të shkia. Kishim Flor Binaj, falenderit Flori! Nga dalë të shqipë!